qash, sa të madhe kemi Edi Ramën, ky që na shpëtoi jetën nga vaksinat që tani po jep të madhështi vendit. Prapë të vaksinat. Unë e quaj Edi Ramën më të keq se një mesatare e 30 vjetë, po nuk ka rëndësi, ky është mendimi. Por po marr shembullin i njeriu tjetër që unë e quaj politikan dështuar në raport me atë që ka dhënë Shqipëri. Sali Berisha. Ky politikan i dështuar sipas meje në 8 vjeçarën e vet të dështuar e futi Shqipërinë NATO dhe nxori nga izolimi 50 vjeçar i hoqi vizat. Por mua është prapë i dështuar. Po krahasoni këto shfaqjet me Angelin Perot, Perlocaj Tramës, me vënje në piket, me vënje në piketës të sigurisë përfundimtare të Shqipërisë me futje NATO. Krahasoni atë zënkën për tituj me ambasadorin rus, me 1 milion shqiptar që nuk rrinë më si legen para dyerve të ambasadave. Pra, një politikan i keq për mua si Sali Berisha, bëri këto dy gjëra. Çka bër ky madhështori, ka bër ca ahengjen. Pra, po ta kthejmë filmin dhe të shkojmë 20 vjet përpara, 20 vjet pas 30 vjetësh, mendoni se do mbahet mend data që dikur në Shqipëri në 2023-shin u mblodh samiti i Berlinit i pari në Ballkanin Perëndimor? Samit Berlinin atërë më nësë këtë fare. Por data e antarësimit Shqipëris NATO është një datë që shnohet në librat e historisë. Se bërë këtë krasim? Për të treguar... Se? Kush e mohon këto? Këtë sukses? Jo, kush e mohon? Për treguar... Edhe të pare në dytit. Për treguar që nuk jemi në këtë që sa e madhe është bërë Shqipëria. Shqipëria ka qenë e vogël dhe në kotë Saliut, është akoma dhe me e vogël dhe në kotë Ramës. Kështu që këtyre vuvuzelave, sa të mdhej që jemi, dhe si drejtojmë botën nga tavolina e këshillit sigurimit, mos i trajtojmë njerëzit si budalej, se din vetë më mirë se ne historinë e vëndit tyre. Kam une me qenë se... Nuk e kohë, ka dy minuta abileka dhe të dy bashkë... Une nuk...